Kristina se pranvera sot në qendër të Bujanosit i të boj të rinjët e tri nacionaliteteve shqiptar, sërb dhe rom, ku gjatë implementimit të projektit multietnik të organizuar nga Organizata Kulturore Humanitare Horizonti, ata do të kenë mundësi të bashkëpunojnë me zvete, të komunikojnë lirshëm pas stereotipe apo paragjykime se cilit nacionalitet i takojnë. Riad Demiri, kryetari i kësaj organizate, sot edhe zyrtarisht duke i shpërndar pamfletat të shënuara në tri gjuhë, e shpalosi projektin Multietniciteti Rruga Drejt të së Armës. Sot do të bëhet shpërndarja disa fletushkave, ku janë shfaqur aty disa ide në të cilën janë marrë në tryezën e cila është mbajtur me nxënësit e shkollave të mesme, ku kanë marrë pjesë nxënës të komunitetit shqiptar, rom dhe serb. Ky projekt është duke u financuar nga ambasadën norvegjeze akredituar në Beograd, ndërsa po realizohet nga Organizata Kulturore Humanitare Horizonti. Në kuadër të këtij projekti pra do të vizitojmë edhe kuvendet e tri komunave të Bujanosit, Preshevës dhe Medvegjës, po ashtu do të jetë edhe një seminar treditor në banjë të Siarinës, i cili do të mbahet gjatë muajit të ardhshëm. Ndërkohë, në kuadër të këtij projekti janë edhe tre emisione në të cilat do të mbahen në televizionin Spektri në tri gjuhë, në gjuhën serbe, në gjuhën rome, po ashtu edhe në gjuhën shqipe. Ndërsa nga ana tjetër të rinjët shqiptar, serb dhe rom premtojnë për një të ardhme më të mirë. Qëllimi jonë është në këtë projekt që të bashkëpunojnë me zveti, të heqim urrejtjen tonë që kemi në me zveti, me njëre të armë sa më të mirë, të bashkume. Cilë nëmje da budemo multi etnički, znači da Romi, Srbi i Albanci, znači da budu zajedno, da kada se sretnu, znači da se pozdravljaju, da budu zajedničko nešto da imaju. Samo to nam treba ili? Pa je, treba nam im više da, na primjer, da imamo jezik da učimo albanski, na primjer, da znamo da pričamo i da se komuniciramo lakše. Bila bolja saradnja između Roma, Albanaca i Srba. Implementimi i projektit është planifikuar të zgjas 3 muaj dhe për çdo muaj janë paraparë të realizohen nga 2 aktivitete kulturore. Projektin multietnik të titulluar Multietniciteti Rruga Drejt Ardhmërisë ndihmohet nga ambasada norvegjeze në Beograd. Për dallim nga projektet e mëparshme të cilat i referohen multietnicitetit, të gjitha idet dhe mendimet rreth organizimit të aktiviteteve vijnë nga vetë të rinjët aktivistë.